Po jo, se ky aplikimi është një performancë artistike, postmoderniste, dhe më thonë e Zotit Kurti, edhe nuk ka asnjë lidhje me realitet, dhe më thonë ne jemi larg me vite drite, në rapidon so shumë miliona elemente duhet bënë para prakisht dhe sot merren parasysh dhe sot futemi në atë procesin e gjatë, në atë zinxhirin e gjatë, edhe është sa për konsum kështu, është një spektakël, një teatr që bëhet në aplikacion, por Zoti Kurti e din shumë mirë, e ka pa vitin e kaluar që pa një bashkëpunim, pa një koordinim, pa një lloj kështu investimi në marrëdhëniet edhe me BE-n edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund të bëj asgjë, pra do të mbetet i izoluar, do të mbetet i anashkaluar, edhe ai edhe Kosova bashkë me të, sepse është politikani kryesor me rëndësishëm, edhe nuk ka, unë shpresoj që ka marrë disa leksione, sepse BE-ja nuk i ndryshon raportet, jo me Zotin Kurti, po me askënd, pra i ka edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund të imponosh të agjendat e tyre vazhdimisht, duhet që të gjendesh dikun mes rrugës, mes interesave të tyre, interesave tua, pra me një diplomaci, me negociime, e kështu me radhë, në mënyrën që ka Zoti Kurti me qitë kushte, edhe ato ka 3 kushte, nëse do një marrë në Bruxelles, 1, 2, 3, nëse jo, unë nuk vi, ti mund të thuash ashtu, por Bruxelli pastaj ti mbyll dyrt edhe Washingtoni edhe psa në Kosova. Një element që duhet përmendet këtu është, tash kur po e shoh këtë foton, është që do të dobësohet grupi parlamentar i Lëvizjes dhe Vendosja, sepse edhe zonja Kusari që ka qenë kryetare grupit parlamentar, edhe zonja Pacolli që ka qenë shumë e zëshme, edhe zoti Muja që ka qenë shumë i zëshme, edhe zonja Bugevci që ka qenë në kryetare, pra nuk do t'jenë më edhe tash do të zavendësohen dhe dihet që ata që do të vinë pas zakonisht janë më të panjohur edhe që nuk kanë mund që të fitojnë votat. Zoti Basha ka qenë i zëshëm. Edhe Zoti Basha, po ashtu, por tash prej karikës së kryeparlamentarit këto muaj të fundit ishte me një pozicion tjetër më shtetar. Edhe ideja është që do të dobësohet, pra e shoh që sepse herën e kaluar ka qenë shumë i fuqishëm grupi parlamentar i Lëvizjes Vendosje, kam pas shumë përvojë, edhe tash me largimin e këtyre 3 figurave kjo do të ndryshojë. I fuqishëm, ama nuk e ka luajtur rolin e vet për ta mbajtur ekzekutivin përgjez. Me Kurtin, po kishte qenë ndonjë ekzekutiv tjetër, po, ama pasi Zoti Kurti ka qenë në ekzekutiv. Malli deputetëve të rinj që do i zëvendësojnë, do shohim ditë të vazhdim cila është lista në pritje, siç nifet ndryshe e atyre deputetëve që janë për të bërë dhe do të bëhen deputet, kanë përshtypjen do të jenë një 15 të paktën, nga që gjithë këtu, përveç zotit Lulzën Jagxhiu, gjithë kanë fituar votat e janë bërë deputet, tjerë nuk po shoh që... Jo, është shumë lehtë, sepse tash më tysh në faqe dhe sa deputet janë bërë 20 ministra. Nuk po shoh që ka ndonjë përveç zotit Jagxhiu që nuk është... Domethënë 20, jo, të vetëvendosjes është fjala, janë 10-15... 17 se as fikrim donka, nuk... Ideja është të vetëvendosjes. Të vetëvendosjes. Të vetëvendosjes sa mund t'jenë, kështu... Elber Krasniqin, Rasim Demirin... Kjo është ideja, deputetë e rinj të vetëvendosjes, po e zëmë, një 10 ose 15. 15 janë të vetëvendosjes. 15, nëse janë 15 të vetëvendosjes, atëherë Egzon Azemi, Fahrush Rexhepi, Bajram Mavriqi, Luan Aliu, Driton Hyseni, Enver Dugolli, Arjeta Rexhepi, Shqipe Isufi, Afërdita Hajrizi, Ejup Ahmeti, Abdullah Klinaku, Mytaher Askuka, Bylbyl Sokoli, mos shkova shumë gjatë. Po, besoj që po. Besoj ndalë është Bylbyli. 16. Megjithatë edhe do të ketë parasysh ndoshta edhe kuota, apo jo? Po, kuota gjinore, sepse... Është kuota, vetëvendosja është prej partive që kuotën gjinore nuk hynë fare në kombinim për shkak që gratë gjithmonë mbrin vetë,
ta marrin... Mendoj të zëvendësimet. Po edhe të s'ka rëndësi kjo, për ndryshe pak më herët ju vetë e cekt që në kabinetin qeveritar ka kryesisht burra dhe për këtë i bie që nuk është problemi i kuotës, nuk mund ta largoj dikë. E vërtet. Tash, se përshkojmë drejt fundit edhe pak përbesoj, është e rëndësishme, dhe fort e rëndësishme diskutohet cila është opozita e kësaj qeverie. Pra, diskutuan për